Të dashur miq, ju përshëndes. Roza Anagnosti feston 80 vjetorin. Do të kisha shumë dëshirë që ajo të kishte marrë dhuratën që unë i bëra. Një portret brillant. Që kam bërë vetësime as në nësime. As të mirët mi. Artiste madhe. Artiste popullit tim. Zonjë grua. Nën shëmbullore. Bashkëshorte e mrekullueshme. Yllë kinemas që nuk shuhet kur. Por çfarë ndodhi? Kur Teodor Laço promovonte një libër në Ministrinë e Kulturës, në qendër pra, Ministrinë e Vjetër të rikonstruktuar, një nga artistët e tjera që punonte në atë ministri, mori përsipër që t'i dorëzonte kornizën që unë i bëra. Takosha shpesh me Rozën dhe e mori jo s'ma dha, jo po ma dha, jo po s'ma dha. Vinë turp nga vetja, xhelozi mirane. Sa bukur ke bërë Rozën, mos ma ke banjë kështu. Pa mirë më qëtë përën të një shkredi, s'të ka pa paratit të. Kjo gjelozi miope. Një shumë keq, e nderua Roza. Jam larë kam 8 vjetë, nuk e di ku e kam atë foto. Me kënaqësi nëse do a gjej, do t'ju anis nga Franca. Ja premtoj, i juaj, Hamza. Gëzuar. Gjithë mirat.